Për altarët është libri me autor Ardian Bebiun dhe botuar nga shtëpia botuese dhe studioja letrare Naimi, i cili promovohet para ditën e kësaj të mërkure, më 6 nëntor në orën 11 në Akademinë e Shkencave. Libri është konceptuar si një ese me shumë pjesë që trajton çështjet të popularizimit të albanologjisë dhe të folklorit albanologjik. Agnesa e Zotit është faqja që do të ngjitet në sallën e Universitetit të Arteve në orën 19, në 5, 6 dhe 7 nëntor. Agnesa e Zotit është një dramë e vitit 1979 nga dramaturgu amerikan John Pielmier, i cili tregon historinë e një murgeshe të re që lind një fëmijë në manastir, por nuk beson se ka lindur dhe këmbgul se foshnja erdhi si rezultat i një konceptimi të virgjër. Shfaqja vjen me regji të Kiço Londos. Krimi është vetëm i imi, është faqja që do të ngjitet në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës në datat 6 dhe 7 nëntor në orën 19. Tosca është opera që vjen premier në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit në 6, 7, 8 dhe 10 nëntor në orën 19. Kjo histori e jashtëzakonshme ndër notat magjike të Puccinit, rikthen pas 13 vitesh mungesë tenorin shqiptar me famë ndërkombëtare Sajmir Pirgu. Zërat e kulturës muzika titullohet takimi që do të mbahet në orën 10 para dite në 6 nëntor në sallën e koncerteve në teatrin kombëtar të operës dhe baletit. Në këtë takim, do të bashkojnë artistë dhe profesionistë të skenës muzikore për të diskutuar vështirësitë aktuale, si dhe për të identifikuar rrugë të reja për bashkëpunime vendase dhe ndërkombëtare në sektorin e muzikës. UFM Creative Economy Conference është konferenca që po mbahet në Tiranë që nga 4 nëntori dhe do të vijojë edhe në 5 dhe 6 nëntor në Kineman Max Velo në Laprak në orën 17 deri në orën 18. Konferenca është e fokusuar në industritë kreative dhe shënon një hapër para drejt vitit të ardhshëm, kur Tirana do të jetë kryeqytet mesdhetar i kulturës dhe i dialogut.